Në këto kohë shqetësime sociale dhe politike, pyetja që na shqetëson më gjatë është: çfarë po ndodh me elitat shkencore në Shqipëri, ku janë profesorët e nderuar që me punën dhe dinjitetin e tyre edukuan breza të tërë specialistësh që më shumë se në Shqipëri po shkëlqejnë jashtë vendit? Çfarë lirie, dinjiteti dhe vendi u dha demokracia jonë e brisht 30 vjeçare elitës së dieshme dhe të sotme shkencore? Apo i mbështet politika, apo i promovon, apo po i përdor? Dhe ata që nuk i përdor dot i izolon duke i mënjanuar dhe pse jo duke i kërcënuar? Përse është në krizë sot arsimi shqiptar, arsimi i lartë, kërkimi shkencor? Çfarë po ndodh me Akademinë e Shkencave? Përgjigje sot nuk marrim dot, por kemi nevojë t'i kthemi kujtesës son kolektive për të vlerësuar elitat tona shkencore. Një punë të lavdërueshme ka bërë Autoriteti për Informim mbi Dokumentat e ish Sigurimit të Shtetit dhe projekti Perform, të cilët ndërtuan gjatë vitit 2018 një narrativ mbi rolin e shkencës, elitave intelektuale dhe kërkimit shkencor në vitet e para të vendosjes së regjimit komunist në Shqipëri. Botimi kur Sigurimi merrej me shkencë trajton në mënyrë multidisiplinare profilet e akademikëve Gjergj Kokoshi, Eqerem Çabej, Sabiha Kasimati, Arshi Pipa, Alex Buda, Petraq Pepo, Gjovalin Gjadri, Petraq Qafoku dhe Kol Kamsi. Përgjatë një viti, jo me pak sfida, nisma u finalizuar me studime të qëndësishme duke rishqyrtuar mbi baza profesionale figura dhe personalitete të shkencës, duke ofruar akses në arkivat e Autoritetit të Informimit të Dosjeve të Sigurimit të Shtetit dhe duke shpërndar këtë informacion në një platformë ndërvepruese që bashkoi punën kërkimore arkivore në misionet e Autoritetit për Informim të Publikut dhe ruajtjen e kujtesës historike për hapjen e dialogut publik mbi të shkuarën. Nxjerrja në dritë e informacionit deri dje sekret dhe rikrijimi i kuadrit historik nëpërmjet kërkimit shkencor, duke dhënë profilet e personaliteteve, duke ndërtuar kohështrirjen e jetës së secilit, duke gërshetuar atë me tablon historike, politike, ideologjike, shoqërore të kohës, është hap i parë. Institucioni i dinjitetit përballë diktaturës që ngritën këto personalitete shkencore është institucioni më elitar që edukon brezat e rinj, i bën thirrje kujtesës son kolektive për të mësuar nga e djeshmja dhe për të kuptuar heronjtë e sotëm të shkencës, të izoluar nga demokracia dhe të cilët jetojnë lirinë e tyre me të njëjtën heshtje që bën edhe intelektualët shqiptar gjatë kohës së diktaturës. Përshëndetje të nderuar miq, është una mbriti dhe ne jemi në këtë transmetim në televizionin shqiptar në emisionin Auditor Arsimi. Ju jeni ndjekur pak a shumë me temën që ne do trajtojmë sot në kronikën parashtruese, për të parë se çfarë ka ndodhur me shkencëtarët shqiptar gjatë regjimit diktaturës. Duke projektuar problematikën e asaj periudhe, ne do të mund të shikojmë se çfarë ka ndodhur më pas me shkencëtarët shqiptar. Përse shkenca jon ende sot nuk e ka të autoritet që ajo duhet ketë? Çfarë raporti ka politika me shkencën? Çfarë ndodhi gjatë viteve të diktaturës? Unë kam kënaqësinë dhe kam ftuar në studio autorët që janë marrë me këtë studim, nis së pari të prezantoj për ju një nga përfaqësuesit e Autoritetit të Informimit të Dokumentave të Sigurimit të Shtetit, zonjën Ardita Repishti. Përshëndetje Ardit, kënaqësi që pranuat ftesën për që në Auditor Arsimi. Dyherë faleminderit profesore doktore Sonila Boçi, e cila ka qenë kryetare e grupit të studiuesve, të historianëve që janë marrë me këtë studim. Përshëndetje Sonil, faleminderit për tema vërtet shumë të ndjeshme, siç është sidomos kujtesa dhe problemet që lidhen me pjesën e diktaturës dhe çfarë duhet i japim brezave të sotëm, kontributi juaj është i paçmuar. Faleminderit. Së bashku me profesoresh Sonilën është edhe profesori doktore Ledja Dushku. Përshëndetje Ledja, faleminderit që pranuat ftesën për që në Auditor. Mua më vjen mirë se së bashku me ju, pjesë e këtij studimi kanë qenë edhe një grup studentësh. Ne her pas here kemi cekur në Auditor Arsimi marrjen e studentëve me kërkime shkencore. Dim që ka ekzistuar një marrëveshje bashkëpunimi midis Autoritetit Informimit të Dokumentave të Sigurimit të Shtetit me Fakultetin Histori Filologji, por se çfarë është bërë konkretisht, ne tani kemi edhe studentët e parë të cilët janë marrë me kërkime shkencore dhe janë autor të këtij studimi, po aq sa janë edhe historianët. Prezantoj për ju Doris Pashën,
Enxhi Bekën, Indrit Qajajn, Joana Doda dhe Kristi Kolçe. Janë 5 studentët të cilët janë autor të këtij studimi. Unë ju falenderoj që më dhat mundësinë të flas për këtë projekt. Këto ditë të fundit, që është e vërteta, kemi folur jo pak mbi projektin. Në datë 7 mars bëm edhe një takim përfundimtar të projektit ku prezantuam të gjitha produktet që dolën nga ky projekt, dhe nuk është vetëm këto 9 profile studiusish të cilët një grup i jashtëzakonshëm, më lejoni ta them, studiusish dhe studentësh prodhuan, por janë edhe të tjera produkte, një nga të cilat është edhe ky libër që ju keni në dorë, që është punuar me shumë dashuri dhe kompetencë nga një gazetare, Fatmira Nikolli, dhe ato studimet tona që janë tërësisht akademike dhe ndoshta jo dhe aq të pranueshme për një masë më të gjerë publiku, sidomos për brezin më të ri, i ka sjell në mënyrë të tillë që të kuptohen nga të gjithë, edhe nga studentët që nuk janë studentë historisë, por edhe nga nxënës të shkollave të mesme, të cilët do donin të dinin më shumë për këtë histori që ka ndodhur gjatë diktaturës. Unë në fakt dëshiroj t'i drejtohem zonjës Ardita. Ju përfaqësoni në këtë emision autoritetin e informimit të dokumentave të sigurimit të shtetit. Është bërë një punë jo e vogël, voluminoze nga autoriteti për t'i dhënë publikut shqiptar se çfarë ka ndodhur realisht gjatë viteve të diktaturës, atëherë kur sigurimi i shtetit mbante në ndrysni dhe një terror një numër shumë të madh, jo vetëm intelektualësh, po pothuajse të gjithë masën. Ideja e projektit të shkencës vjen nga kryetari i autoritetit, zonja Gentiana Sula. Ajo ishte nismëtare dhe një ndër njerëzit i cili frymëzoi bashkëpunimet e mëtejshme. I mbështeti idenë me grupin e punës, me Institutin e Historisë dhe normalisht me studentët. Projekti i shkencës është pasqyrim i punës që autoriteti kërkon të bëjë me dokumentet e së shkuarës komuniste. Shoqëria shqiptare e sotme ka shumë nevojë të hapë dialog në lidhje me të shkuarën dhe të flasë për gjëra të cilat ne i lëmë të patrajtuara dhe nuk, përveç se nuk i njohim, nuk i kuptojmë. Është shumë e rëndësishme që brezat e sotëm ta njohin të shkuarën, të thellohen atë, të kuptojnë dhe ne të reflektojmë për të sotme dhe të nesërmen tonë. Pjesë e misionit të autoritetit është pikërisht kërkimi shkencor. Pra, ti të mos i qasesh dosjeve të sigurimit për të ditur thjesht kush ka qenë njeriu i cili të ka përndjekur, të ka spionuar, në kuptim që në të vërtet është një element për t'u pa në dosje, por të kuptosh përtej kësaj kontekstin, ta kontekstualizosh këtë realitet dhe të dish pse kjo ndodhi, si ishte, çfarë u bë. E gjithë kjo punë, i gjithë kjo kërkim i mbështetur shkencor nga performi nis nga kjo ide. Pra të krijosh kuadrin historik, shoqëror, ideologjik, politik të periudhës e cila merret në studim, për të kuptuar sjelljet e personazheve, e personaliteteve, e figurave historike, të cilat i qëndruan për ndjekjes së sigurimit ose ran prej asaj, sepse këtu qëndron edhe elementi interesant i studimit që emrat janë të gjithë akademik, por secili prej tyre mbijetoi ose jo në varësi të planeve, po them të sigurimit ose të mënyrës se si jeta u shkoi apo realiteti ishte kriju për ta. Ka ardhur koha për hapjen e dosjeve për të publikuar? Unë dua të bëj një sqarim para se të flasë Ardita. Projekti fillestar titullohej Roli i shkencës në zhvillimin e shoqërisë shqiptare në vitet 1944-1954. U mor 10 vjeçar i parë i vendosjes së regjimit komunist, sepse edhe ka më shumë dinamika në mënyrën se si shkoi marrëdhënia e shtetit me elitën intelektuale, por edhe për të kuptuar se çfarë politikash do vendoste ky regjim i ri ndaj kësaj çështje që ishte shkenca dhe intelektualët.
Dhe pavarësisht se sigurisht sigurimi i shtetit dhe fakti se çfarë marrëdhënie kishte intelektuali me pjesën më represive të regjimit, projekti ishte edhe më i gjerë se kaq. Shkonte edhe përtej kësaj. Dhe për këtë arsye unë si drejtuese e grupit të studiusve që kisha dhe për detyrë të bëja dhe metodologjinë e gjithë studimit, zgjodha që të merrnin personazhe jo të gjithë me dosje në sigurimin e shtetit. Dhe dua ta them këtë gjë, sepse publiku ndonjëherë dëgjon vetëm titullin, shumica e personazheve tona kanë dosje në sigurimin e shtetit, dosje që janë survejimi, dosje hetimore, dosje tipologji tjera dosjesh, dhe puna e autoritetit ka qenë e jashtëzakonshme për të na i dhënë këto dosje dhe për të na i vënë në dispozicion. Por gjithashtu ne kemi zgjedhur 3 personazhe të cilat nuk kanë dosje në sigurimin e shtetit dhe kanë qenë personazhe që nuk kanë lidhje aq me sigurimin e shtetit, por janë personazhe shumë të rëndësishme për të kuptuar marrëdhënien e shtetit me intelektualin dhe indoktrinimin që të gjithë intelektualët, pavarësisht nëse ishin miq apo armiq të pushtetit, e pësuan në kurrizin e tyre. Dhe këto personazhe ishin profesor Alex Buta, profesor Petraq Pepo dhe profesor Kolkamsi. Të 3 nuk kanë dosje në sigurim të shtetit, nuk janë përndjekur nga sigurimi i shtetit, emrat e tyre rëndo mund të gjeten në dosje të tjera, formulare si rasti i profesor Xhabeit apo në dosjen e profesor Luarasit, por ata vetë nuk kanë dosje të tyre të hapura posaçërisht për ta. Sipas ligjit, a lejohen që dosjet e personaliteteve të bëhen publike? Autoriteti për informimin është kriju pikërisht për këtë arsye, është kriju pikërisht për të hapë dosje dhe për ta njohë publikun me ta. Normalisht që lejohet njohja me dosjet sipas ligjeve në fuqi, të cilat krijojnë kufizime për palët e treta dhe ku zbatohet e drejta e njeriut për të dhënet personale, por informacioni mbi personalitetet është i lejushëm për të gjithë. Aq lejohet njohja me këto dosje sa njëri ndër produktet tona ose qëllimi bazë i projektit përveç ose synimi bazë i projektit përveç kërkimit shkencor në emër të personaliteteve në fjalë është realizimi i produkteve të cilat të shkojnë te njerëzit, që do të thotë botimi i një libri me dokumente të sigurimit dhe informacion nga kërkimi shkencor shumë disiplinor në të vërtetë të dhëna nga familjarët e të tjerë. Pra, elementet të dosjeve vihen në dispozicion të njerëzve dhe janë të publikueshme, siç është libri që u mbani, dhe krijimi një platforme online, i cili mendojmë që është suksesi më i madh i projektit. Platforma titullohet dosjet.gov.al dhe është mënyra me të cilën autoriteti komunikon me publikun përmes materialeve të veta. Pra, përveç faqes së vetë zyrtare, e cila është një faqe tipike institucionale me elemente të vetë burokratike ose jo, të komunikimit, autoriteti krijon një platformë të vërtet interaktive, me të cilën komunikon me dokumentet e veta, por me dokumentet e veta, por duke mos mbetur thjesht dokumenti, kërkoj ta theksoj këtë, sepse çdo lloj iniciative, qoftë edhe një ekspozit dokumentare, është shoqëruar gjithmonë me krijimin e kuadrit historik, pra është e nevojshme të njohësh që të dish që të arrish të kuptosh. Krijimi i kësaj platforme mundëson për nivele të ndryshme njerëzish, nivele të ndryshme interesi dhe njohjeje, çdo gjë që lidhet me informacionit të cilin autoriteti mund të ofrojë. Ka një gjë shumë interesante në këtë studimin, në këto 9 profile. Duke qenë se të 9 personazhet tanë kanë jetuar në 3 kohë, kanë parë gjatë viteve 30 ose në periudhën midis 2 luftrave, periudhën e luftës dhe periudhën e komunizmit, të gjithë ata që do kenë mundësi të lexojnë këto profile, qoftë këto histori të shkurtra divulgative, qoftë edhe studimet e gjata, do kuptojnë edhe se si shkon marrëdhënia e 3 regjimeve
që shkojnë nga autoritarizmi tek totalitarizmi me studiusin dhe të kuptojnë edhe diferenca se çfarë do të thotë ose çfarë ndryshimi ka një regjim autoritar siç ishte ai i periudhës së Zogut për shembull, me një regjim totalitar siç ishte periudha e pushtimeve qoftë italian, qoftë gjerman në Shqipëri, dhe se si një intelektual mund të përjashtohej nga të qenurit i tillë, thjesht për shkak të bindjeve të tij politike, dhe si ishte edhe kjo marrëdhënie me një regjim tjetër totalitar siç ishte regjimi komunist në Shqipëri. Pra, është shumë më tepër se sa të kuptosh thjesht regjimin komunist. Është një histori që na jep tamam Shqipërinë dhe intelektualët në 3 kohë. Unë mund të them për taktën ke profili që unë edhe Kristi kemi punuar së bashku, profesor Pepo, ja, Petraq Pepo, një historian shumë i njohur për periudhën që punoi dhe po dhe tani veprat e tij janë akoma dhe shumë historianë të rinj punojnë me ato çfarë ka kërkuar profesor Pepo. Për shembull, ka një histori shumë interesante. Në 24, në vitin 1924, profesor Pepo ishte një nga ata që mbështeti revolucionin ose lëvizjen e qershorit të Nolit. Megjithatë, në 25-ën ishte zogu që i dha atij një bursë studimi për të shkuar të studionte në Francë. Nga ana tjetër, gjatë viteve 30, Pepo si është dashur gjithmonë sa herë lëvizte për të shkuar në për konferenca, në për kongrese, apo qoftë edhe për të bërë kërkime në Vjenë apo në Francë, ku ai dëshironte të shkonte her pas here, duhet të kërkonte leje në nivelet më të larta të qeverisë, nuk ishte i lirë të lëvizte. Po ta krahasosh këtë gjë me faktin që për shkak se kundërshtoi një mendim të një arkeologu italian në gjatë luftës së dytë botërore, ai nuk u pranua të ishte pjesë e zhvillimeve më teshme të Institutit të Studimeve Shqiptare, të themeluar në 1940. Të themeluar në prill të vitit 1940. Tregon se sa përjashtues janë regjimet diktatoriale ndaj intelektualit. Dhe kur këtë personazh e shef në kontekstin e regjimit, të cilin ai u përpoq që të gjente një modus operandi me të ose modus vivendi me të, arrin të kuptosh se çfarë ndodh me një intelektual në këto regjime. Më thënë, nëse e shef, të gjitha personazhet janë të tillë, të gjitha personazhet zhvillohen në 3 kohë. Ne kemi lënë historinë tonë të kësaj periudhe, këtë etapë të projektit deri në 54. Urojmë shumë që të vazhdojmë të studiojmë më tej. Projekti kishte pjesë të tij jo vetëm studiuesin, por kishte pjesë të tij edhe studentët. Dhe studiuesi kishte në patronazh edhe një student. Studiuesi duhet të përgatiste një profil të tij, pra duhet të punonte për një profil. Në rastin konkret, unë kam punuar për profilin e profesor Çabeit, ndërkohë që bashkë me studentin duhet të përgatisnim një profil të dytë. Unë kam punuar me Dorisin për profilin e Sabiha Kasimatit. Ishte një punë e përbashkët dhe për këtë projekti duhet falenderuar, sepse është një bashkëpunim që dha rezultate. Ne kemi bërë bashkërisht kërkimin, kemi qenë bashkë në arkivin e shtetit, bashkë në arkivin e autoritetit, bashkë në bibliotekë, kemi caktuar bashkë me çfarë metodologjie do të shkruajmë personazhet, ndërkohë që studentët në rastin konkret, Dorisi ka punuar për profilin e Kasimatit në mbikëqyrjen time. Pra, ishte një projekt që tregoi se sa mirë studiuesit me përvojë dhe studentët mund të arrijnë të bëjnë punë me të vërtet cilësore të konkretizuara në librin Kur Sigurimi merrej me shkencë. Në rastin e profesor Çabeit, unë mbështes plotësisht atë që Sonila përmendi, është personazh që veproi në 3 kohë, kupton shumë mirë se si është formuar personazhi në periudhën midis 2 luftrave, kupton shumë mirë se si periudha e luftës së dytë botërore kushtozon marrëdhënien e regjimit në vijim me profesorin, nga ana tjetër kupton shumë mirë se si regjimi sillet me një personazh
elitar si kurse Çabej ishte. Kupton shumë mirë se sa profili psikologjik njerëzor i personazhit ndikon në marrëdhënie me regjimin, kupton shumë mirë se si marrëdhënia që sigurimi i shtetit dhe studiuesi ka ndikon në qasjen që regjimi ka ndaj studiuesit, kupton shumë mirë se si marrëdhënia e partisë dhe diktatorit me shkencën dhe studiuesin në veçanti ndikon në marrëdhënien e përgjithshme, por kupton shumë mirë edhe se sa e rëndësishme është puna e studiuesit, metodologjia që ai ndjek në marrëdhënien që regjimi krijon me studiuesit. Të dashur shok, antar dhe antar korespondente të Akademisë së Shkencave të Republikës Popullore të Shqipërisë. Shkencëtar i madh që mbijetoi përmes heshtjes duke ngritur monumentin e dinjitetit me të cilin i mbijetoi një prej diktaturave më të egra. Ky është portreti profesor Eqerem Çabejt. Kjo është historia e një buri, një prej më të zgjuarve që ka patur vendi ynë. Është historia e një buri që mbarti mbi vete dhimbjen e madhe të humbjes së miqve, dhimbjen e lirisë së kontrolluar dhe të rrezikuar. Mbas edhe frikën se dia vret, se mendimi vret, se aftësia vret, se kultura dhe formimi vret. Është historia e një buri me të cilin do duhet të krenoheshin pa droje, që kur ai ishte gjallë dhe frymonte, papritur që vitet të kalonin dhe të gërmonin për të gjetur ne historinë e tij. Që prej fillimit, qeveria komuniste etiketoi profesor Çabejin si një element të rrezikshëm që është ideologjikisht dhe politikisht problematik. Në vitet 52-55, sigurimi i shtetit harton 6 plane masash për përgjimin e profesor Çabejit, i kontrollohet puna që bën, korrespondenca me kë shoqërohet, ku shkon, kë takon, nga instituti në bibliotekën kombëtare dhe rrugës për në shtëpi. Teksa përgjohej në çdo hap dhe në çdo mendim, pyetja është si i shpëtoi profesor Çabej vdekjes. Përgjigja do të ishte: heshti e nuk foli me askënd për asgjë. Duhet të ketë qenë e dhimbshme për të shihte se si miqt më të mirë i vriteshin. Ai duhet ta ketë kuptuar shpejt edhe psen. E kur shumë miq regjimi ja mori duke ja vrar, ai ralloi takimet me të tjerët që kishin mbetur gjallë. Dosja e tij në sigurimin e shtetit tregon se numri njerëzve që ai takonte mpaket vit pas viti. Nëse në vitin 1948 profesor Çabej kishte kontaktuar 62 persona, në vitin 1953 kishte takuar vetëm 17 dhe në vitin 1956 ai kishte takuar jashtë familjes vetëm 2 veta. Ai i shpëtoi burgut, por u ngujua në një hapësirë të kontrolluar, duke ditur se edhe ky ishte burg. Kjo është historia e profesorit të madh Eqerem Çabej, i cili në emër të dinjitetit zgjodhi heshtjen përballë regjimit. Ju ndalët vetëm tek dokumentat, tek dosjet e sigurimit, apo edhe të studime dhe dokumenta që lidhen me jetën dhe aktivitetin e profesor Çabejt? Se unë di që për profesor Çabejin jo vetëm që janë bërë studime, ka një botim të plot të profesor Shaban Demirajt, janë bërë konferenca shkencore ku është parë në disa dimensione figura e Çabejt. Janë marrë parasysh këto, apo thjesht... Unë isha me fat në këtë aspekt, sepse unë nuk e kisha vështirë të kërkoja për sa i përket punës shkencore që profesori kishte bërë. Janë përdorur të gjitha studimet e bëra për profesorin, të gjitha aktet e konferencave shkencore që janë bërë për profesorin, dhe për profesorin nuk ka pak të tilla. Po, e vërtet. Shkrimet e profesorit gjithashtu në revistat kërkimore shkencore, ndërkohë që kërkimi ka vijuar në arkivin e shtetit, sërish ishte një kërkim që intensiv, që mori kohë, kishte materiale pa fund për profesorin, domethënë ajo frika ime fillestare do gjej, nuk do gjej, nuk u vërtetua. Kishte jo vetëm për periudhën midis dy luftrave, jo vetëm për periudhën e luftës së dytë botërore, por kishte shumë edhe për vitet e para të komunizmit. Emri i profesorit sa herë përmendej në sekretariatin e Komitetit Qendror, puna e Institutit të Shkencave, përmendej edhe emri i profesorit. Me thënë, unë pata një fat në këtë aspekt, sepse
nëse studiues të tjerë mund të kenë pasur vështirësitë e gjetjes së dokumentacionit, unë dokumentacion kisha vështirësitë e menaxhimit të dokumentacionit. Ndërkohë nga ana tjetër jo duhet të theksoj edhe diçka, unë isha me fat sepse kontaktova dhe të bijën e profesorit dhe për ta zonjën Brikena Çabej, në mënyrë që kërkimi për profesorin të ishte në disa këndvështrime, të sillja dhe anën personale, aspekti njerëzor të profesorit, dhe realizova me të bijën, me Brikenën, një intervistë vërtet njerëzore dhe të çlirë, dhe për këtë gjë rastin që ta falenderoj. Po, cilët nga studentët keni punuar bashkë? Dorisi ka punuar me mua. Dorisi, po. Dorisi, përshëndetje. Ju keni punuar me profesoreshën për figurën e profesor Çabejt apo edhe Sabia Kasimatin? Ishte herë e parë që merreshe me një studim të tillë, ishe pjesë e një grupi sado të vogël, po të një grupi kërkuesish? Në fakt ishte hera e parë për mua. Unë kisha punuar temën e diplomës në bachelor, por nuk ishte në nivelet e një kërkimi të mirëfillt shkencor, dhe bashkëpunimi me një studiues profesionist më bëri mua të kuptoj realisht se si funksionon puna e një studiuesi, sa e vështirë dhe sa e bukur është njëkohësisht të kërkosh dhe të zbulosh shkuarën dhe të jetosh të tashmen përmes shkuarës, dhe se sa e rëndësishme është të jesh objektiv dhe të jesh i sinqert në atë që do thuash, që të mos krijosh konfuzion as të lexuesi, por as të vetja jote, dhe gjithmonë duke u bazuar në fakte, e din që puna që do transmetohet do jetë gjithmonë reale dhe nuk do ketë vend për kontestim. Në vitin 1927, në moshën 15 vjeçare, Sabia Kasimati vinte për herë të parë në ADE. Ajo nuk e dinte se ky udhtim do të shënonte përgjithmonë jetën dhe vetfundin tragjik të saj. Në vitin 1936, Sabihan e gjejmë në Torino të Italisë, ku ka nisur studimet e larta në Fakultetin e Shkencave të Biologjisë, me bursë nga shteti shqiptar. Punën e saj të parë shkencore, ajo ja kushtoi vendit të origjinës nën titullin Fauna iktiologjike e ujrave të ëmbla të Shqipërisë. Shkollimi në perëndim, origjina familjare, formimi liberal, natyra e guximshme dhe çlirët për të thënë hapur mendimin e saj kritik, qoftë ky në kundërshtim me propagandën e shtuar të regjimit, rreth njerëzve me të cilët shoqëroi, disa prej të cilëve më të afërt ishin në burgje, besoi se ishin arsyet që e vendosën Sabia Kasimatin në nënvëzhgimin e sigurimit të shtetit. Dosja hetimore i numëronte disa mëkate. Gjatë okupacionit ka pasur marrëdhënie me element fashist, shqiptar dhe italian. Dihet se proces verbal i mbajtur nga gjykata ushtarake pretendon se Kasimati e ka provuar një pjesë të akuzave dhe ajo citohet të ketë thënë: "Kam qenë kundra pushtetit popullor sepse nuk përputhet me ideologjinë time." Një javë pas arrestimit, Sabihaja dhe 20 intelektualet e tjerë ekzekutohen, pa ju dhënë mundësia të kundërshtojnë vendimin. Vajza e re, që erdhi e strukur në krahët e atit, nuk u la të thinjej. Mbeti përjetësisht e re me pengjet e atyre që nuk e lanë të bënte realitet ëndrat e saj. Figurën e Sabia Kasimatit është folur, ka botime për të çfarë të rejash erdhën nëpërmjet kërkimeve tuaja në dokumentat arkivor, në dosjet e sigurimit. Profili i Sabia Kasimatit është kompleks në vetvete, sepse është femër dhe është një natyrë e femrës ndryshe në atë kohë. Dhe nëse do e marrim femrën e viteve 27, kur ajo fillon dhe studion në liceun e Korçës, është femra e parë që studion në liceun e Korçës, në një lice të mirënjohur për kohën, ku sigurisht do mësonte gjuhë huaja dhe do ishte një ndër studentet me rezultatet më të larta. Do vazhdonte pastaj të punonte me
si mësuese në disa institucionet më të rëndësishme të kohës, si në Mbretëresh dhe në Institutin Amerikan të Kavajës, më pas edhe në liceun e Korçës, pastaj në 36 do merrte bursë dhe të studionte në Torino, ku do mbaronte studimet për biologji me rezultate të shkëlqyera, duke thënë seriozisht, duke shprehur në një mënyrë tjetër edhe dedikimin që ajo kishte ndaj punës, ndaj profesionit dhe ndaj shkencës, do rikthej në 43-shin në Institutin e Shkencave dhe do merrte seriozisht punën shkencore, duke i propozuar në atë kohë kryetarit Ernest Koliçi projektin për ndërtimin e krijimit të një biblioteke të muzeut të shkencave, por edhe për krijimin e një artikulli që ajo më pas do ta botonte për peshkun dhe peshkimin në Shqipëri, një temë shumë dinamike dhe le të themi e pasbuluar në atë kohë. Dhe këtu kuptojmë jo vetëm raportin e saj si shkencëtare, domethënë si studiuse dhe sa e dedikuar ishte ajo, por edhe natyrën e saj këmbgulse dhe shumë të hapur dhe të çlirës. Çfarë e penalizoi, po themi në thonjza, që ajo të kishte këtë fat tragjik? Unë do thoja që ne kemi dosjen hetimore të pushkatimit në 51-shin, por nuk kemi dosje formulare dhe të survejimit dhe nga kërkimi tërthor, le themi nëpërmjet dosjes e Qrem Çabejt, kuptojmë që një faktor kryesor që e penalizoi atë ishte natyra e saj shumë e hapur, shumë kërkuese, jo vetëm për të parë se çfarë nuk shkonte realisht në atë kohë në sistem, por ajo i vinte në duktje dhe fliste. Ajo nuk e bënte zap gojën. Kështu thot bashkëpunëtori në dosjen e Çabejt, dhe tu kuptojmë që natyra e saj e çlirët për t'i thënë hapur gjëra dhe për të mos u trembur as pak nga natyra e regjimit, që edhe pse miqtë e saj ishin vrarë dhe ishin pushkatuar, ajo vazhdon dhe kundërshton, dhe në artikullin e saj për peshkimin, jo vetëm që thot kritikat kryesore ndaj problemeve kryesore, por parashtron edhe zgjidhje. Ajo është kritike jo vetëm ndaj situatës politike ekonomike, është kritike jo vetëm ndaj leadershipit të asaj kohe, por është kritike edhe ndaj kuadrove qeverisës, që do thotë është një faktor shumë i rëndësishëm dhe një guxim shumë i madh për kohën. Çfarë të ka dhënë ty për të kuptuar, duke hulumtuar në një figurë si profesor Petraq Pepo? Profesor Pepo nuk ishte nga ata personazhe të cilët kanë qenë të survejuar nga Sigurimi i Shtetit. Ishte një personazh shumë sfidant për ne të dyja në gjetjen e dokumenteve. Nuk ishte edhe fort e lehtë, por kjo na bënte që ne të ishim shumë të tërhequra pas tij. Përveç dokumenteve primare që ne kemi punuar, unë dua këtu të falenderoj familjarët e profesorit Pepo, të cilët kanë qenë shumë të gatshëm për të na ndihmuar dhe për të na informuar deri në detajet më të imta se si ishte dhe një punë e tij kur ai studionte ose shfrytëzonte literaturën në shtëpi, në ambientet e shtëpisë. Çfarë të bëri përshtypje në figurën e profesor Pepos? Çfarë i thot ai kohrave, do me thënë se besoj me jetën dhe veprën këto personalitete jo vetëm që i kanë dhënë shumë kulturës dhe shkencës shqiptare, por u flasin sot dhe breza. Ai ishte një personazh tërësisht apolitik. Ishte një personazh i cili nuk shfaqi ndonjë entuziazëm, po dhe armiqësi me regjimin. Dhe kjo e bënte akoma dhe më interesant studimin se si një personazh i tillë arriti, le të themi, deri diku të përshtatej që jetonte në atë regjim. Kujtoj një nga bisedat me të birin e tij, po i cili thotë që babai shpeshherë u thonte dhe studiusëve që për t'ju botuar këto studime duhet t'i spërkasni pak me pluhurin e marksizëm-leninizëm. Të njëjtën gjë unë e kam dëgjuar dhe nga një studiues tjetër i cili ma ka pohuar. Që të na vintesh, profesori thonte, afër nesh dhe na thonte që botohen, ju lutem spërkatini pak me këtë pluhur. Një fakt interesant për profesor Pepon, i cili vlen për të Sot për shohë në kohën e sot i plurosen me diçka
Politike, studimet që të kenë pesh, jo. Jo, Po nga diçka tjetër. Mendoj që studiuesit Ka diçka që studiusve sot nuk u dëgjohet shumë fjala edhe historianëve, po nuk e kemi zbuluar ende se çfarë ndodh me shkencën sot. Mendoj që të gjithë studiuesit qëndrojnë gjithmonë afër të vërtetës historike. Nga një ideologji e kemi të gjithë, po sigurisht që nuk kemi një ideologji bazë, asnjëri nga ne nuk është i detyruar të shkruajë në bazë të asaj ideologjie që shteti të dikton. Edhe kjo është një lehtësim shumë i madh dhe një liri goxha e madhe. Nga ana tjetër, sot studiuesit absolutisht edhe në mënyrën metodat e kërkimit, edhe në mënyrën se si drejtojnë kërkimin e tyre, janë plotësisht të lirë. Më thënë paktën ne në Institutin e Historisë nuk ndjejmë ndonjë peshë politike për ta shkruar kështu apo ashtu historinë. Secili nga ne mund të ketë mangësitë e veta, mund të ketë një problem shumë të madh që lidhet se sa të aksesueshme janë dokumentet, se sa jemi ne në gjendje të arrijmë të gjitha dokumentet që janë relevante për historinë për cilën e shkruajmë, dhe kur flas për dokumenta nuk flas vetëm për dokumenta shqiptare. Flas edhe për dokumentet e huaja dhe sa mundësi kemi ne për të shkuar dhe të studiojmë në për arkivat e huaja për të marrë ato dokumenta dhe për ta bërë historinë sa më të nqënësishme. Por politizimet, siç ishin bara e madhe që kishte rasti profesor Pepos, jo, ne nuk i kemi pasur. Ne do ndalemi për të kuptuar më mirë çfarë ka ndodhur në atë periudhë, megjithatë shkenca është dashur gjithmonë politikës për ta përdorur edhe për t'i mbajtur çekanin te koka edhe pas viteve 90. Mua më vjen mirë për atë çfarë tha Kristi. Profesor Pepo vërtet ishte apolitik. Nuk kishte ndonjë, asnjëherë nuk kishte treguar që kishte ndonjë ndjesi të madhe politike. Ishte liberal sepse ishte liberal sepse ishte edukuar të ishte i tillë. Element pozitiv që të ishe apolitik. Adhuronte revolucionin francez, jo pjesën e Komunës Parisit, pjesën që lidhej me liberalizmin edhe me gjëra të tjera të revolucionit. Por profesori kishte një mangësi të madhe në thonjza, ishte shumë i apasionuar mbas historisë dhe donte ta ndiqte këtë pasion. Dhe ajo që thoshte spërkatën me plurin e marksizëm-leninizmit ishte pikërisht për këtë, sepse ai kishte kuptuar. Nëse donte që të kishte sukses në botimet e tij, nëse donte që të ishte i pranueshëm për regjimin e tij, atëherë duhet ta kalonte këtë gjë. Duhet ta kalonte këtë pragun që realisht është indoktrinimi. Dhe ndoshta një nga mesazhet që të gjithë personazhet tanë japin, një mesazh i përbashkët, që asnjëri nuk donte të ishte në represion dhe asnjëri nuk donte të ishte në anën e keqe të regjimit, të them, në kuptimin që regjimi ta shifte me sy të keq. Më thënë, me dëshirë, asnjëri nuk donte të shkonte në burg, asnjëri nuk donte të shkonte të përsekutojë apo të survejojë. Dhe pavarësisht se disa e patën këtë fat të keq dhe disa të tjerë jo, të gjithë e kishin këtë barë të madhe në kurizë që ai ishte një regjim që ju mohonte lirit. Dhe atë çfarë bën ky projekt është që kupton se cilat ishin mekanizmat që njerëzit, që intelektualët zgjodhen për të mbijetuar, siç është rasti të gjithë personazheve që ne. Në shoqërinë shqiptare, veçanërisht gjatë 10 viteve të fundit, por rrënjoset opinioni publik se ne nuk kemi elita shkencore dhe se intelektual të vërtet dhe me vlera janë vetëm ata që i shërbejnë partive politike. Gjithashtu, modeli i politikanit të sotëm të suksesshëm është jo ai që orienton politika drejt zgjidhjeve më optimale të problemeve të shumta dhe të mprehta që përjeton shoqëria shqiptare, por që i çarmatos specialistët nga shpirti kritik, ai që ua konverton armën e kritikës me ndonjë portofol deputeti, me ndonjë portofol ministror apo me ndonjë vend drejtues si dekan apo rektor. Sot specialistët e kualifikuar me formatin e intelektualit të vërtet do të përbënin një opozitë të përhershme, të qëndrueshme dhe me vizione të qarta konstruktive, e cila do të kundërvije aktivisht forcave politike në pushtet dhe në opozitë, të nxitura nga piksynimi fisnik për të shëruar sa më shpejt plagët sociale, për të përshpejtuar zhvillimin dhe humanizmin e shoqërisë shqiptare. Mendësitë dhe masat e shumëllojshme për të topitur shpirtin kundër konformistë intelektualëve të vërtet nuk janë gjë tjetër veçse përpjekje për t'i lënë zhvillimet demokratike në Shqipëri pa opozitën intelektuale, shkencën pa shkencëtar, universitetin pa pedagogët e tij elitar dhe pa këtë gjenerator ideues të çdo shoqërie apo të çdo opozite, në qoftë se do ta kishim, ajo do të luftonte me përkushtim dhe profesionalizëm për përparimin e gjithanshëm të vendit.
më të burgosur janë ata që janë të lirë se ata që janë në burg. Kjo është e drejtë në të gjitha llojet e burgjeve të regjimeve diktatoriale, kam përshtypjen, po jo në burgjet e komunizmit në Shqipëri, sepse shpiku një gjë komunizmi në Shqipëri që ishte ai dreq ridënimi dhe në burgje. Dhe ne kemi rastet e njerëzve të cilët janë ridënuar, madje janë pushkatuar, sepse bie fjala kishin krijuar një parti politike në burg. Dhe kanë humbur jetën pikërisht për këtë arsye. Dhe e thot bukur Lubonja në librin e tij Ridënimi, që jo, dhe në burgjet shqiptare nuk mund të ishte i lirë, nuk e fitoi dot atë liri. Prap ishte kontrolluar sepse Sigurimi vepronte edhe aty. Dhe gjithmonë ishte i survejuar. Megjithatë një farë burgu ishte, dhe se nuk ishe në burg. Do me thënë ta ndrydhje, ta survejoje, ta kontrolloje, ta ndrydhje në çdo aspekt studiuesin, mos e lejoje që dijen e tij ta kultivonte, ta nxirrte jashtë Shqipërisë, sigurisht që një farë burgu ishte, por nuk ishte ai burgu aq i ashpër saç mund të ishte burgu që përmendi Sonila. Thuhet në psikologji që për të mbijetuar në një situatë dhe për t'i dhënë një vlerë të madhe shoqërisë, nganjëherë bëjmë pakt edhe me djallin. Nëse do të flasim, ndoshta po vazhdoj aty ku e le për paktin me djallin. Djalli në këtë rast ndoshta ishte dhe heshtja, sepse dhe heshtja kushton. Personazhi që un kam trajtuar shkolkamsi, figurë shumë pak e njohur. Shumë pak e njohur dhe për mua ashtu ishte në fakt, edhe kur u diskutua për emrat, që emri im ishte Kolkamsi, njëherë isha kush është Kolkamsi, pastaj duhet të kërkoj më tej, prezantimi duhet bëj sepse ishte e panjohur. Por do të di arsyen se pse ishte e panjohur, sepse nëse nuk do të ishte një figurë që nuk do të binte në sy, atëherë nuk ishte nevojë të ishte edhe në emrat e intelektualëve të asaj kohe. Për këto jam ndihmuar dhe nga profesoreshën Elketa Papa, të cilët e përshëndesin për mbështetjen, gjithashtu falenderoj për mbështetjen dhe profesorën Sonilën. Pyetja që më erdhi natyrshëm është kush ishte Kolkamsi. Kështu që më duhej të drejtoja në disa qendra, fillimisht tek Arkivi i Shtetit, por pastaj sa e lehtë ishte që të gjeje materiale, ti seleksionoje etj me radhë. Dhe kush ishte Kolkamsi? Kush ishte Kolkamsi? Kolkamsi, Kolkamsi ishte një personazh në fakt shumë dimensional, ai ishte prozator letrar, ishte redaktor, ishte historian, ishte mësues, domethënë ishte fabulist, ishte përkthyes, pra kemi një shumëllojshmëri, le të them kështu, profesionesh, janë domethënë profesione që u bën ndoshta paralelisht. Kishte dosje për të? Tek Sigurimi jo, tek Sigurimi jo. Por çfarë lanë heshtje Kolkamsi? Kolkamsi ishte një intelektual në fakt i thjeshtë, ai mbeti në heshtje gjatë gjithë kohës, por ai foli nëpërmjet studimeve të tij. Kolkamsi është emri të cilën na ka dhuruar në fakt përkthimet të autorëve më të mëdhenj, siç ishte Boccaccio, Tolstoi, prallat e Andersenit, të cilët flasin për një Shqipëri të mbyllur, nëse ne më përpara folëm për burgjet e vogla, edhe vetë shteti ndoshta ishte një burg i madh, edhe pse ndeti i heshtur. Imagjinoj se sa vështirë për një intelektual që të qëndrojë heshtur. Kolkamsi ishte nga ata intelektual që mësimet e para i marrin në Shkodër, por vjen i arsimuar në Shqipëri nga San Demetrio Corona në Itali, edhe përballja me Shqipërinë asaj kohe ishte ndoshta momenti dramatik, jo vetëm për Kolkamsin, por për shumë të tjerë. Në karrierën e tij si mësues, ai për shembull mund të shkëputej diçka në vitin 1916, ishte drejtor në Vlorë, edhe pas se Shqipëria asaj kohe pati shumë vështirësi. Kështu që duhet botonte tekste shkollore, botoi 4 prej tyre, por gjithashtu edhe problematika ishte trajnimi i mësuesve, sepse flasin për një Shqipëri ku kemi analfabetizëm në atë kohë. Edhe merret me metodikën e arsimit, por nga viti 1944 e tutje një pjesë e veprave të tij ndalohen, edhe kjo është një mangësi shumë e madhe. Sigurisht që kontributet që ai dha janë të padiskutueshme. Edhe pse ndeti i thjeshtë gjithkohë, dhe pse ishte modest, nuk mbeti ndoshta kështu deri në fund. Deri në fund si shkoi karriera e tij? Deri në fund ai janua fare, domethënë, ai pati idealin e tij për të kontribuar në fushën e arsimit dhe vazhdoi drejt një ideali. Nëse nuk mund të kundërshtonte regjimin, atëherë vendosi të kontribuonte. Dhe kjo nëpërmjet teksteve të tjera, nëpërmjet trajnimeve të mësuesve, edhe në fakt deri diku sigurisht që ju dha merita. Këtu më bën faktike fakti që ai mori
etiketime, po çmime si urdhri flamurit, mirënjohje më vonë, mësuesi popullit, edhe sot është edhe emri Kolkamsi për fushën arsimore. Po, dhe një fjali të fundit që do jap të drejtën kolegëve për të folur. Thjesht do të përmendja veprën e tij më të madhe që është edhe fjalori arbëri shqip, që gjendet edhe tek akademia, që mbetet kur e vepra ndoshta e veprave të tij. E pyete pedagogen apo grupin e studiusve përse u mor në fokus Kolkamsi, duke mos pasur dosjet sigurimit, i vlerësuar megjithse i mënjanuar, çfarë të bëri përshtypje dhe cili është mesazhi, se në fundit gjithë këto figura besoj se kanë një mesazh që i përcjellin brezave. Besoj që kur thua Kolkamsi është një mesazh në vetë. Fakti që ai lë një mori veprash, fakti që ai është gjithkohës aktiv dhe pse nën regjim, dhe pse nën presion, sigurisht është një mesazh për gjithë ne. Ndoshta veprat e tij, ndoshta rreshtat që ai ka shkruar në çdo tekst janë një mesazh për të thënë se me anë të arsimimit mund të arrihet liria, po flas rastin e regjimit, po mund të marrim tematika ose kontekste nga më të ndryshmet. Dhe një diçka shumë të vogël, tek pjesa kur kemi marrë materiale tek familjarët, thuheshe se thjeshtësia e Kolkamsit shkonte deri aty sa kur bëshin edhe foto në përmbledhje të ndryshme, ai rinte gjithmonë i mënjarnuar në cepe dhe jo në qendër. Thjeshtësia ka kostën e vet, ndoshta kjo ishte fakti që u shpluros pak. Më kujtohet kur themi për shkencëtarët shqiptar, për mësuesit shqiptar, dua të sjell këtu një detaj në 20 dhjetor të vitit 1946 themelohet Instituti Pedagogjik, që në fakt për një pjesë të studiusve shqiptar pas vitit 90 mund quhet si themelimi i Universitetit të Tiranës, megjithëse Universiteti i Tiranës ka qenë dhe pedagog aty dhe dua t'ju kujtoj që profesor Kostaq Cipo, një nga gjuhëtarët tanë më të mëdhenj, në ditën e themelimit të këtij instituti, ku ministra e saj kohë Sejfullah Malishova mbajti një fjalë të jashtëzakonshme se çdo të thotë themelimi i arsimit të lartë në Shqipëri, profesor Kostaq Cipo tha, gëzimi i kësaj dite të madhe për Shqipërinë është e barabartë me gëzimin e ngritjes së flamurit në 28 nëntor 1912. Ky është nëntori i dytë, megjithëse ishte në dhjetor, kaq ngjarje e madhe ishte arsimi për Shqipërinë. Ndaj edhe kontributi i këtyre shkencëtarëve ka qenë shumë i madh për çfarë dhanë atë periudhë, çfarë dhanë më pas. Po, ju morët me figurën? Gjevalin Gjadrit. Po, inxhinieri i famshëm. Që një shumë pak fatkeq. Po, fatkesisht këtë duhet të thoja. Unë di të them që fëmiria ime ka kaluar jo vetëm duke dëgjuar shumë për figurën e inxhinier Gjadrit, por edhe për të birit të tij Egonit, dhe nëpërmjet heshtjes dhe natyrës së tij na rindërtohej figura e profesor Gjadrit. Ju keni punuar me profesor doktor Albert Nikollën? Po, profesor Alberti ka punuar me dy figurat, apo jo, me profesor Gjovalin Gjadrin, po, me dy inxhinier, po, dhe Petraq Qafoku, apo jo. Në përfundimet ndryshme. Po, kush ka punuar tjetër me profesor Albertin, apo vetëm ju, po? Për figurën e Gjovalin Gjadrit që thash, mua më vjen mirë që dëgjova dikë që thot e kemi pas njohur Gjovalin Gjadrin, sepse për ne të rinjt ishte komplet i pa njohur, dhe ndërkohë sa më shumë e njeja, ishë më shumë afeksionohesha pas ti, mund të themi. Për mua ishte surprizë gjithë jeta e ti, veprat e ti, çdo gjë më afeksiononte. Jeta e ti u martua me një prej pinjollët familjeve toptane. Po, të bukrat e saj kohë, mund të themi. Por për Gjadrin, jeta personale është po aq atraktive, siç është dhe jeta profesionale me arritjet e tij të shumta, mund të themi. Gjithashtu atraktive është dhe marrëdhënia që kishte me sigurimin e shtetit. Ai mund të themi është konsideruar gjithkohës si indiferent, por të quhesh indiferent ndaj regjimit ishte gati një hap larg të quajturit armik. Të vendosën në vëzhgim ishte me njëherë sa po zbuloi që ai ka studiuar jashtë dhe në Austri, kjo ishte që të vendosën në optikën e vëzhgimit, sepse mund të konsideroheshin si agent të huaj. Sepse me njerë pas 44-ës, ju e dini që një pjesë e mirë atyre të cilët ishin shkolluar jashtë, o futën në burgjet e komunizmit, o ekzekutuan, pra ose u vendosën në rrethin e kuq. E kuq, pa, u vendos direkt në optikë. Po, u vendos direkt në optikën e regjimit, por mund të themi që ai kishte edhe guximin të kërkonte në 47-ën një pasaportë që të largohej nga Shqipëria, të jetonte në Austri. Kjo ishte një nga
faktet që unë i zbulova në dosjen formularet të tij që vendosën në titullin materiale kompromentuese, kështu që rëndësia ishte shumë e madhe, por ai e kishte këtë guxim. Gjithashtu mund të themi që ai guxonte dhe të kritikonte gjatë mbledhjeve që bëheshin për punën e rrugave, që duhet të ngriheshin, për vlerësimin që duhet t'i bëjë një shkencëtari, dhe normalisht që regjimi mund ta shikonte edhe si kundërshtar herëherë dhe prandaj e mbante në nivelin 2B të kategorisë së vëzhgimit. Gjithashtu për Gjadrin mund të themi që mënyra që se si ai jetoi indiferent ndaj regjimit nuk e bënte për faktin që ishte kundër apo mund të dilte kundër, e bënte sepse dëshironte të bënte shkencën e tij, mendoj unë. Ai merrej me studime, arriti që në 72-shin të merrte të titullin profesor, ishte edhe pedagog në universitet e tjerë. Kështu që është një figurë shumë e bukur. Libri letrar, më themi, që ai shkruajti në formë ditari për gruan e tij të ndjerë, që e la, është një libër manitës që unë do i ftoja të gjithë ta lexonin. Në dosjet e sigurimit kishte diçka specifike për profesor, për inxhinier Gjadrin? Po, ishte gjatë gjithë kohës vërehej indiferenca e tij ndaj regjimit, kontaktet që ai mbante edhe me pjesë mund të themi të klerit, siç ishin miqtë e tij nga Shkodra, këto e bënin gjithkohës që ta mbanin në vëzhgim. Por regjimi kishte nevojë shumë për diturinë e tij. Në fakt, kur ne themi ata ishin të heshtur, ishin të mënjanuar, këtu dua të citoj atë çfarë është thënë për inxhinierin e njohur, babai i dy shkencëtarëve të mirënjohur, profesor Luka Qafoku dhe profesor Niko Qafoku, që është Petraj Qafoku, dinjitet mes autoritarëve. Ai ja kishte dalë të ruante sa mundej shokët, dinjitetin e jetën e tij dhe të familjes, ndonse njolla s'ju hoq ndonjëherë as vëzhgimi. Ja kishte dalë të jetonte lirinë e kontrolluar pa i hequr për këtë lirinë e askujt. Pra dinjitet mes autoritetëve. Petraj Qafoku ishte 28 vjeç në vitin 44 kur vinte në Shqipëri nga La Sapienza në Rom me një diplom inxhinier minjere. I kishte nisur studimet në Bukuresht dhe i kishte kryer në Itali ndërsa lufta kishte filluar dhe kishte mbaruar. Kthehej me dëshirën e madhe të bashkozëve të vet për të ndërtuar vendin e rënuar. I vogël kishte mbetur jetim, donse vinte nga një familje tregtare. Pas shirimit të vendit, inxhinieri punon në institucione që merreshin me ndërtime dhe çështjet ekonomike, nisur nga nevoja e madhe e regjimit për të ardhurat në valutë dhe ekzistenca e pak ndërmarrjeve që prodhonin për eksport. Profesor Qafoku dërgohet në minierën e Selenicës në fund të vitit 45 për të ngritur atë në kushte prodhimi, pasi ishte në gjendje të shkatruar nga lufta. Një ditë nëntori të vitit 46 në Tiranë, nga altoparlantët e Kinemas Nacional, jehonte bujshëm gjyqi kundër inxhinierëve sabotator të Kënetës së Maliqit që nuk e kishin tharë atë në kohë. Në këtë atmosferë, ndoshta kishte punuar me përkushtim 3 vite pas kthimit, kur ishte 31 vjeç, Petraj Qafoku, inxhinier minjere, arrestohet në Tiranë më 18 shtator të vitit 1947. Akuza ndaj tij ishte e rëndë për kohën. Ai kishte parë kolegët të dënoheshin me vdekje për të njëjtën akuzë një vit më parë. Si ata, edhe Qafoku shfaqet e frikshme fantazma e sabotimit si moskryerje me vetdije dhe me qëllim të një pune të marrë përsipër. Ai dënohet me 10 vjet burg, megjithse i mohoi të gjitha akuzat dhe megjithse kundër tij nuk kishte fakte. Pasi komunikohet vendimi, regjimi kupton se ka nevojë për njohuritë e tij teknike. Ndaj organizohet një seancë tjetër gjyqësore në vitin 1948 ku i dënuari shpallet i pafajshëm. Kur kishin kaluar 30 vite dhe ishte viti 1978, i biri i inxhinierit, profesori nderuar Luka Qafoku, përgatiste dosjen për punësim, zbulon se jati rezultonte akoma në regjistrat e gjykatës si person i dënuar. Pafajësia e tij nuk është regjistruar. Sot kur ai nuk është më, rrugën e tij e ndjekin 2 djemtë e tij. Luka Qafoku, një nga shkencëtarët shqiptar me emër, i cili ka dhënë një kontribut të çmuar në Akademinë e Shkencave të Shqipërisë në institucione të tjera shkencore të rëndësishme, dhe profesor Niko Qafoku, një nga shkencëtarët shqiptar brillant, i cili është pjesë e Agjencisë Federale të Shtetit Bashkuar të Amerikës për studimin e tokave. Petraj Qafoku u kishte dhënë shembullin me jetën e tij. Të gjitha personazhet e japin pak a shumë këtë mesazh, pavarësisht se si çfarë zgjodhen të bëjnë
për të mbijetuar apo për të përballur vështirësitë që një regjim diktatorial i paraqet një intelektuali. Të gjitha ata që arritën të mbjetonin pa pësuar persekutimin e drejt për drejt, do të thot pa shkuar si rasti i biologes Kastimati apo Gjergj Kokoshit apo Arshipipës. Pa se do flasi i ndriti për Arshiun. Dhe modeli Gjergj Kokoshit është shumë interesante që u përfshi gjatë luftës së dytë botërore. Gjergj Kokoshi është punuar me shumë kompetencë dhe me shumë dashuri nga profesoresh Enriqueta Papa dhe i ka sjell atë personazh si të gjitha personazhet e tjera në 3 kohët me të gjitha aktivitetet që ai ka pasur, ishte nga të paktët personazhe që ne kemi marrë në shqyrtim, i cili pavarësisht se u ftua të merrte pjesë në inaugurimin e Institutit Shkencave, duke ndjer atë si një institut të bërë nga pushtuesit fashist, si antifashist i mirënjohur që i ishte, vendosi që të mos ishte pjesë e institutit, të njëjtën gjë që ka bërë edhe Mithat Frashi në fillimet e veta. Mori pjesë aktive në rezistencë, pranoi të ishte ministër i Arsimit që në korrik të vitit 1944 në Odriçan dhe gjithashtu pati dhe guximin që patëm pak të tjerë që në janar të 44 kur e kuptoj, sepse do ta bëj një parantezë. Në dosjen formulare, sepse për Kokoshi nuk ka dosje formulare, ka vetëm dosje hetimore, por në dosjen formulare të Totos, Selaudin Totos, përmenden shumë bisedat që të dy kanë bërë me njëri tjetrin. Dhe në korrik të 44-s, Kokoshi nuk mendonte që komunizmi kishte rënë në Shqipëri dhe do të mund vendosej. Dhe mendonte, dhe ati propozuan Parti Socialdemokrate që u krijua më vonë me Musine Kokalarin. Ati u propozua, ati ishte në krye të Arsimit në qeverinë e përkohshme të dalë nga Kongresi Përmetit, sepse donin t'i jepnin imazh alatëve, sidomos alatëve perëndimor, që qeveria nuk përbëhej vetëm nga komunistë. Dhe kjo është arsyeja sepse Kokoshi u fut në atë qeveri. Ama në janar të 45-s, kur e kuptoi dhe kur kishin filluar të merreshin vendimet e para edhe për ekzekutimin e njerëzve në cilat Kokoshi nuk ka marrë pjesë në shumicën e tyre, pavarësisht se ishte antar i Këshillit Përgjithshëm Nacional Shqiptar, ai pati guximin të jepte dorëheqjen nga posti i ministrit të Arsimit dhe në shtator të 45-s ishte po nga të paktën në mos i vetmi, për fat të keq, që kundërshtoi hapur ligjin e zgjedhjeve në Shqipëri, duke parashikuar atë çfarë praktikisht ndodhi. Edhe ndodhi, e vërtet. Profili është shumë i bukur, unë dua ta falenderoj profesor Shpapën për punën që ka bërë. Do doja që ajo të ishte këtu, që të mund të ndante me ne. Studentët përfaqësojnë profesoresh Enriqueta Papën. Indrit, u more me figurën e Arshipipës, apo jo? Po, patjetër, me figurën e Arshiut, bashkë me profesorin, ku patën një bashkëpunim, domethënë shumë, me thënë drejtën shumë, po, me Andi Binaren, dhe ishte një bashkëpunim me të vërtetë shumë frytëdhënës dhe profesori dha një ndihmë shumë të madhe, domethënë, në këtë punë të re timen dhe si thuash nga kalimi, nga historia politike, fillova tani të merrem me mënyrën se si regjimi u fut tek intelektualët, tek familjet, si trajtonte ato, si dënonte dhe në çfarë akuzash të rreme i ngrinte ai akuzat dhe i burgoste këto persona. Dhe tek rasti i Arshipipës gjejmë vërtet një figurë shumë interesante ku ngrihen një muri akuzash. Arshipipa dënohet 2 herë, në 46-ën ai merr një dënim për 2 vitesh, por që regjimi për fat keq kujtohet edhe një herë dhe thotë që shiko se ne nuk e kemi dënuar, nuk kemi dhënë dënimin që duhet, por duhet ta rishikojmë. Dhe gjatë kohës ai kryente burgun e gjithë makineria e regjimit, fillon të ngren akuzat që Arshipipën do ta gozhdojnë për ta dënuar me 20 vite burg. Dhe akuzat në të cilën ai dënoi që kishte bërë propagandë për një zbarkim anglo-amerikan në Shqipëri, kishte sabotuar
punën, në rastin e Arshipipës ishte rasti sabotimi i punës së mësuesit në shkollë, apo kishte bërë dhe propagandë në kurset që ai bënte në shtëpi, duke i thënë studentëve që shikonin se në Bashkimin Sovjetik nuk ka të drejtat e lirisë të njerëzit, por ne duhet ngrihemi. Gjëra që ai në fakt të vërtet gjithmonë i kishte mohuar, por që fati deshte që ai të burgose dhe të merrte një dënim për 20 vitesh, ku më vonë do të përfitonte një ulje dënimi prej 10 vitesh. Arshipipa lindi në një familje të mirë. Jati Mustafaj nga Libohova ishte gjyqtar i shkolluar në Stamboll. Arshiun e patë dërguar të merrte mësimet e para në kolegjin e izuitëve, ku përveçsoi herët greqishten e vjetër edhe latinishten. Ndërsa ai më pas studioi në Itali, në Firenze për letërsi dhe filozofi. I rregullt në shkollë, i dhënë pas mësimeve, shfrytëzonte edhe kohën e lirë për të lexuar. Në mbarim të luftës, Arshipipa ishte profesor e pjesë e Institutit të Studimeve, kur Partia Komuniste bëhet vendimarrëse dhe nis goditjen e kundërshtarëve. Është viti 1946 dhe vet Arshipipa është vënë në survejim. Ai nuk e di dhe kundërshton regjimin në disa mënyra. E akuzojnë për veprimtari kundër pushtetit me grupe tradhtare dhe në nëntor e dënojnë me 2 vjet burg në Durrës, me pretendimin se ende nuk ishte zbuluar thellësisht organizata tradhtare sabotatore deputetëve ku ai bënte pjesë, duke i shtuar akuzës edhe vet Myzaferin, vëllain e tij si tradhtar dhe armik të popullit, i bëhet një proces i dytë gjyqësor. Arshipipa nuk i pranon akuzat. Për profesor Arshipipën kërkoi dënim maksimal, por ai nuk i pranon krimet për të cilat akuzohet. Përfiton nga një amnistie në Verhollës në vitin 49 dhe i ulen 10 vite burg. Nëse do të pyetej se çfarë i bëri komunizmi Arshipipës, përgjigjen do ta gjenim te vepra e tij filozofike të cilën e shkroi në burg. Kanë prangosur trupin tim, por nuk kanë mundur të prangosin mendimin tim. Është më se e vërtet, kur trupin tim e kanë bërë pothuajse një kufom, atëre mendimi im ka fituar lirinë. Kështu është shprehur profesor Arshipipa në kujtimet e tij. Çfarë të dha figura e Arshipipës? Është figurë komplekse dhe në fakt duhet thënë pak me fat në raport me figurat e tjera, sepse ai mundi të largohej nga Shqipëria dhe mundi të përfitojë dhe dimensionin e lirisë, apo jo? E thash në fillim, figura e Arshipipës ishte një figurë shumë interesante, apo është një figurë interesante për arsye sepse ai tregon atë njeriu i cili nuk heq dorë nga arma më e mirë që ai zotron, dhe arma më e mirë që zotronte Arshipipa ishte pena. Gjatë kohës që ai lëvizte në gjithë burgjet e Shqipërisë, sepse kështu ndodhte rëndom, ai fillon të shkruajë një libër me poezi i quajtur Libri i Burgut, dhe vetë natyra se si ai shkruan librin është me vërtet shumë interesante. Ai e shkruan për letra cigaresh. Po, dhe në cilën ja sillte e motra, dhe ky shkruan dhe librin, dhe në të libër ai sillte gjithë vojtjet e burgut, gjithë vojtjeve e njerëzve që jetonin në këtë burgje, dhe sillte nëpërmjet vargjeve. Me të vërtetë ishte shumë ti lexosh vargjet janë rrënqethse, domthonë të bën sikur e përjeton dhe ti vetë burgjet e asaj kohe. Arshipipa, si thuash, e goditi regjimin qysh ku ishte në burg, ku shkruante, dhe na sjell në sot pra të trajtuar aq mirë më shumë detaje mënyrën se si funksiononin burgjet, dhe ku ai thotë që ne nuk po njinim më asnjëri tjetrin, pra aq keq trajtoheshin në burgje, saqë nuk njinim më asnjëri tjetrin. Pas këtij studimi, ku punove kaq në mënyrë të imët me dokumenta, do të kesh dëshirë të vijosh, të gërmosh, të merresh me studime me kërkim shkencor? Duke qenë se edhe studimet e kemi marrur për histori, dhe kjo tani është bërë pjesë e jona, pjesë e historisë, dhe tani ndërkohë po ndjek dhe praktikën e mësuesit, dhe mundohem gjithmonë që edhe nxënësit mi, nëse mund të quhen nxënës, sepse akoma jam një mësues i mirëfillt, mundohem t'ia sjell komunizmin, kritë ndryshe nga ato çfarë ngjojnë rëndom ndonjëherë nëpër familje, por edhe rëndom dhe nëpër televizione. Prandaj mundohem të them që shiko, sepse regjimi nuk është ajo që ne kemi dëgjuar shpesh, por ja çfarë si e trajton regjimi një intelektual, klasë më zgjuar të Shqipërisë, që nëse do të kishim
historia nuk bëhet me sikur, por nëse ne do të kishim ato njerëz mbase ne do të kishim arritur të bënim diçka më ndryshe për. Nuk e di, një pyetje që kërkoj ndoshta dikush prej jush studentëve, pastaj do kthehem te profesoreshat. A nuk ju ka bërë përshtypje që mënyra se si ata i mbijetuan burgjeve, kush ishte në burgje, mënyrën se si i mbijetuan me dinjitet periudhës më të egër, periudhës diktatoriale, dhe se si më pas, as ata dhe as familjarët e tyre, pas viteve 90, nuk mori asnjëri flamurin e të përndjekurit, për të bërtitur, pra nuk e di, ju ka bërë përshtypje dhe çfarë mesazhi u jep brezave. Vetë Arshipi pajsi ishte një figurë që kishte shpresë dhe si thua nuk është dorëzoi lehtë. Në fakt regjimi si thua mbasi ishte edhe koincidencë e fatit dhe për Arshipipën sepse mund të ridënohej përsëri. Mbasi tek figura e Arshipipës ato pa një person që nuk do të si thua mbasi nuk do të vazhdonte, por nuk do të kishte probleme më me këto si figurë, krijoi mbasi një farë besimi, prandaj dhe reduktuan vitet e burgut nga 20 e bën 10. Por për të marrim rastin e një nga ministrave më të mëdhenj të arsimit në Shqipëri, Mirashi Vanajt, ai vdes 12 ditë mbasi kush i duhej të dilte nga burgu. Pra rast unikal dhe shumë i veçantë i një prej intelektualëve të mëdhenj shqiptar si Mirashi Vanajt, që i heqi dhe bursën e studimit e Enver Hoxhës në Francë. Ju duke qenë së bashku pjesë e grupit të punës, do të ketë vjushmëri ky projekt? Sepse ka ardhur deri në vitin 54 apo jo? Vjen deri në vitin 54, shpresojmë shumë që të mundemi të gjejmë donatorët përkatës në mënyrë që projekti të vijojë me faza të tjera. Sigurisht me aq sa kam biseduar edhe me profesorën Sonilën për të vijuar me periudhën e krijimit të Universitetit të Tiranës, mbas edhe në një fazë tjetër me Akademinë e Shkencave, pse jo? Po, profesoresh Ledi, unë dua të bëj një pyetje. Një pjesë e figurave që ju keni marrë në analizë, po marr profesor Çabejn, profesor Buda, profesor Petraqi, profesor edhe inxhinier Gjadri, jo ata të cilët kanë bërë burg, po marr këta në kohën e diktaturës, përpos që kanë qenë një pjesë edhe të survejuar, por ishin në poste drejtuese, kishin autoritet, pra të paktën për publikun ata kishin një autoritet, dhe sot e kësaj dite të gjithë i referohen autoritetit që ata kanë patur. Çfarë ka ndodhur? Ka qenë një lojë e shtetit apo interesi shtetit? Sepse mendojmë që ne duhet ta trajtojmë atë periudhë me të gjithë drithijet e veta. Sepse sot intelektuali, për shembull, ne nuk është se nuk kemi kapacitete, por nuk e kanë atë autoritet që patën atëre shkencëtarët shqiptarë. Me gjithë këtë survejim. Mendoj të paktën në rastin e Çabit që puna që ai bënte i dha dinjitetin që ai mori, sigurisht jo në vitet e para, por më pas. Dhe politika që shteti ndoqi Karshiti mori formën nga ajo dora e hekurt e totalitarizmit, mori një formë tjetër mbas vitit 55 dhe veçanërisht mbas vitit 60. Mori formën e dorezës së kadifejt, që edhe të godet, por edhe të përkëdhel, sepse shtetit i duhej puna e profesorit dhe filloi që ta përdorte profesorin si pasqyrë të politikës shtetërore në arenën jashtë. Pra, si një pasqyrë e arritjeve të socializmit shqiptar, profesori filloi të dilte jashtë, por nga ana tjetër vazhdonte ajo dora e hekurt e totalitarizmit, sepse deri 5 muaj mbas vdekjes së profesorit, ajo dosja formulare vazhdoi të ishte hapur dhe që kanë mbi kokë i rinte profesorit periudha e luftës së dytë botërore, që ai kishte një kunat të aratisur në Amerikë dhe që vllai ishte vrarë nga komunistët. Pra, nga ajo politika e dorës së hekurt, kalum në një fazë tjetër, që është ajo politikë e dorezës së kadifejt, gjithmonë për të
përdorur punën e pashosh që profesori arrinte me sa di që profesori nuk hoqi dorë deri në fund të jetës së tij dhe nga ato sjelljet e tij me klasë dhe aristokrate, di që kanë thirrur një herë pas një konferencë që ka pasur në Rumani, vetëm se i pusi dorën një prej zonje. Në fakt për sa i përket sjelljes së profesorit, kisha dëgjuar që herët që në momentet e para që unë shkova në Institutin e Historisë, përmendej profesori, sjellja e tij goxha galante dhe fakti që ai përdorte gjithmonë zonjë dhe zotërinj dhe rrallëherë për mos me thënë fare shok edhe shoqe, ishte i sjellshëm. Edukat që ai e kishte marrë që në familje, edukat që e kishte marrë në studimet e tij, 13 vite në Austri nuk ishin pak, dhe që e reflektonte krahasuar me të tjerë. Dhe sa më shumë kalonte koha, aq më shumë vihej kjo diferenca midis atij brezi të formuar ndryshe dhe brezit të ri të përgatitur në vitet e regjimit komunist. Duhet thënë se të gjithë ata që patën fatin të punonin edhe në kohën kur ishte profesor Çabej në Institutin e Gjuhësisë dhe Letërsisë, që ishte pranë dhe Instituti i Historisë, por edhe ata që nuk e njohën, por punuan atë institut, aty ku ju vijoni të punoni, kanë marrë atë aromën e kulturës dhe sjelljes së profesor Çabejit, po dhe të një brezi gjuhëtarësh të nderuar të kohës. Duhet thënë që profesor Çabej sa herë që shkonte në institut, të gjithë punonjësve, qoftë nga punonjësit më të thjeshtë të institutit, por edhe atyre më të rëndësishme do të hiqte kapelen për t'i nderuar në atë të përditshmen e cila nuk hoqi dorë asnjëherë. Nuk hoqi dorë deri në fund të jetës së tij, apo kujdesi që edhe kur dilte jashtë, personat që me të vërtetë i kishte për zemër diçka të vogël nga perëndimi edhe ja sillte. Për hir të vërtetës, unë jam e sigurt që ti nëse pyet një shqiptar sot se cilat ishin pikat e forta të regjimit komunist në Shqipëri, dhe unë e kam thënë edhe më herët këtë gjë, jam e sigurt që dy gjëra do të përgjigjet me siguri. Do t'i thot patjetër, do t'i përmendi që arsimi dhe shëndetësia janë pikat e forta të atij regjimi. Dhe nuk ka dyshim që ato janë pikat të forta të regjimit. Ne nuk kemi asnjë lloj synimi që të themi që regjimi nuk vori shkencën në baza institucionale, që nuk u përpoq që të ndërtonte institucione të mirëfillta shkencore në Shqipëri, madje edhe të ngrinte intelektual të mirëfillt, të cilët me kalimin e viteve si personazhet që ne morëm në këto 10 vitet e para, por edhe personazhet të tjerë që u shkolluan më vonë, qoftë edhe në lindje, sollën gjëra të jashtëzakonshme për shkencën shqiptare dhe na kanë lënë sot një trashëgimi jo të vogël të kërkimit shkencor, qoftë në shkencat shoqërore, qoftë edhe në shkencat eksakte. Kjo është absolutisht një gjë që ndodhi gjatë atyre regjimi dhe ne nuk kemi asnjë lloj synimi as ta minimizojmë as ta mohojmë. Aq më tepër ta mohojmë. Problemi është që për te arritjeve të gjithë këtyre njerëzve, qëllimi i këtij projekti është mënyra se si këta u ndjen, këta intelektual u ndjen atë regjim. Se si u ndje profesor Buda me shkollimin e tij vienez, dhe se sa ishte ai rehat dhe komfort me gjithë karrierën që ai bëri në atë regjim dhe gjithë emrin e mirë që i vuri jo vetëm vetes vet, por edhe historiografisë shqiptare me punët që bëri. Se sa rehat është ndjerë Çabej në atë regjim, apo Gjadri, apo Pepo, apo profesori nderuar Kamsi, apo të gjitha personazhet e tjera, të cilat nuk pësuan persekutim të drejtë për drejtë. Sot, për shembull, këto figura mund shihen me drithijet e tyre, për shembull, po marr profesor Budën, kam dëgjuar shpesh që edhe e kanë goditur, po marr në thonjza, grupe të caktuara, duke thënë që e para ishte kryetari Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, historian, dhe historia ka qenë shumë tepër në fokus të politikës që të bëhej, sepse thuhej që komunizmi dy gjëra donte të krijonte, kujtesën dhe historinë
për të cilat kur u krijuan nuk kishte asnjë relats tjetër. Ta përdorte historinë për të krijuar ato lloj kujtese që ai dëshironte. Ka qenë fusha më delikate që drejtonte historianët janë absolutisht shumë herë kanë qenë shumë herë më në fokus dhe jo më kot ne kemi marrë 2 historian më fal 3 historian në studimin ton për të kuptuar se si funksionoi kjo çështje me historinë përveç të tjerave. Sot ne mund të gjykojmë në qoftë se do të vëmë syzet e të sotmes për të gjykuar të kaluarën në një mënyrë të caktuar dhe secili në mënyrën e vet. Unë do doja që të gjitha gjërat vendoseshin në kontekst dhe të gjitha gjykimet, moralizimet apo mungesës e moralizimeve apo çfarëdo lloj gjë tjetër që do t'i vëmë emër gjykimit ton, duhet ta bëjmë në kuadër të kontekstit të kohës. Dhe unë mendoj prandaj është i mirë ky projekt dhe prandaj uroj shumë që të vazhdojë më vonë për të kuptuar se ndoshta këta njerëz nuk ishin as djaj e as ëngjëj, janë njerëz të zakonshëm, intelektual me pasione të spikatura, që donin realisht të bënin një gjë të mirë për vendin e tyre dhe gjetën një mënyrë për të ndjekur pasionin e tyre dhe për të bërë gjëra të mira për vendin. Dhe në fundit na lanë një trashëgimi që nuk është e pakët. Historia e profesor Alex Budës në dukje të paqt nis në vitin 1910 kur ai u lind në një familje intelektuale. Ishte nipi një gjyshi doktor të shkolluar në Itali dhe djali i një farmacisti të shkolluar në Greqi. Nga një familje e tillë që kretë natyrshme që profesor Buda të dërgohet të shkollohej në Itali dhe në Graz të Austrisë. Profesor të tij janë albanologët e njohur Karl Pach dhe Robert Jock, me të cilët krijoi raporte miqësore. Pavarësisht angazhimit të tij gjatë luftës së dytë botërore, ai kishte krijuar reputacion me studiusëve shqiptar. Ndaj gjejmë sot letërkëmbime të tij me personalitete si Arshippipa dhe Adze Flumbi, që ishin kundër ideve politike të lëvizjes nacional shkrimtare, ku profesor Buda ishte pjesë e saj. Vetjeta e profesor Budës gjendet pranë një teutike menjëherë pas çlirimit. Në kohën kur dënimet ndaj intelektualëve kundërshtar ishin të ashpra, pati një grup prej tyre që kishin interes akademik dhe shihnin krejt të pamundur të reagonin. Edhe profesor Alex Buda bën pjesë në këtë profil. Si të tillë e vlerësojnë historian me emër në vend që ndjeri në pa aktivitetin akademik dhe qëndrimin politik thuajse neutral të profesor Budës. Kontributi i madh i tij cilësohet maketi i historisë së Shqipërisë që u diskutua në shkurt të vitit 1952. Atëherë ai do të hidhte një nga parimet e rëndësishme metodike të shkrimit historisë, duke këmbgulur të krijoheshin skedar sipas një rendi kronologjik që përbënin skeletin e punës. Një vit më vonë gjejmë për të përgjime në Sigurimin e shtetit. Bashkëpunëtor të ndryshëm raportonin për Budën në 24 dhjetor të vitit 1953 se ai bën përpjekje për të përveçuar marksizëm-leninizmin, por ka konfuzion në kokë. Puna kryesore e seksionit është historia e Shqipërisë që po përgatitet. Burit me ballë të gjerë dikur ju zbardhën flokët dhe iku, e mbajnë mend si njeri që përpiqej të ndihmonte gjithkënd. Ndonse në heshtje, gjurmët e lëna tregon se profesor Alex Buda nuk pajtohej me luftën e klasave, me mungesën e lirive, me persekutimet politike dhe me kufizimet drastike të kontakteve njerëzore, shkencore dhe kulturore në botën e jashtme. Profesor Alex Buda do mbetet një nga figurat më të rëndësishme të shkencës shqiptare. Ardit, përtej këtij projekti, me dosjet që disponon autoriteti, a mendohet që të bëhet një punë më e madhe edhe për profesor apo për ata intelektual të kohës të cilët në një lloj mënyre shteti edhe mund t'i ketë bërë presione të ndryshme? Unë dua ta vazhdoj nga prezantimet shumë të bukura të secilit prej studentëve. Vihet re nga pasioni me cilin ata flasin, serioziteti me cilin trajtojnë secilin prej çështjeve dhe etja e tyre për të ditur më tej, këto janë themelet të cilat sigurojnë vazhdimsinë e projektit. Autoriteti është i hapur për bashkëpunim të mëtejshëm me këta studentë dhe të tjerë në dosjet
e sigurimit të shtetit, jo vetëm të intelektualve, dëshira jone e madhe është që projekti të vijojë në 10 vjeçarët pasues. Pra nëse është marrë 10 vjeçari i parë me dinamikat të caktuara, krejt dinamikat e tjera kanë 10 vjeçarët e tjerë. Dhe intelektual të periudhës së mëpasme të vënë në fokus të sigurimit të shtetit, ashtu siç u tha më herët në idenë e universitetit apo të tjera, por jo vetëm. Është, siç e thash më herët, platforma e komunikimit dosjet.gov.al synon të jetë një element i cili bashkon studimet jo vetëm të sigurimit të shtetit, por duke u nis nga dosjet e sigurimit të shtetit në shkencë, në kulturë, në sport, në letërsi, në industri, pra synon të krijoj ta krijoj të plot realitetin shqiptar përmes kërkimit shkencor serioz e gjitha në finale në funksion të edukimit qytetar. Pra, thelbi i këtij projekt dhe i atyre që ne synojmë të vazhdojmë në këtë logjik, në këtë kuadër, ka të bëjë me një proces në të cilin përfshihesh për të njohur, për të kuptuar, por dhe për të transmetuar diçka tek brezat që vinë. Pra është mision, është puna e institucionit dhe kontributi edhe individual i secilit prej nesh, i cili duhet ta njohë historinë dhe ta kuptoj. Konferenca mbi fytyrat e armiqve të popullit synon të shkojë më thellë në trajtimin e secilës prej figurave të tyre. Ka deri tash 36 aplikime, siç e thash, të gjitha të shtresave të profileve të ndryshme, të moshave të ndryshme, ne synojmë, urojmë të këndvështrimeve të ndryshme, të cilat i sjellin figurat në një dritë tjetër dhe qëllimi është që produkti final i këtij studimi t'i shërbejë shoqërisë për njohje dhe për reflektim. Unë në fakt dëshiroj t'i falenderoj dhe grupin e studentëve, por mbi të gjitha dhe grupin e profesorëve të nderuar që punuan me projektin kur Sigurimi merrej me shkencë, sepse jo vetëm që na sollën në fokus jetën dhe veprimtarinë e 9 personaliteteve të shkencës shqiptare, por mbi të gjitha, nëpërmjet modelit të tyre, na kanë dhënë ne institucionin e dinjitetit, atë institucion të cilin kemi nevojë ta ndërtojmë çdo ditë për të përballuar të përditshmen tonë, ashtu si ata me dinjitet përballuan periudhën më të egër të diktaturës komuniste në Shqipëri. Faleminderit që na keni ndjekur, të nderuar miq, dhe miru takofshim të shtunën e ardhshme me të tjera tema.